Kirda po? Atëherë... Dhe ti e bion dhe me si po qeli sot. Më beso, energjia që ndjeva të këtë takim, ishte, seriosisht, ishte diferencë madhe nga takim që kisha në Mandren. Edhe këtu mund të vërtetësoj për Obekën që sot është shumë e qartë. Ka nevojë për mohë. Është shumë e qartë një djalë kur vërtet e pëlqen një femër edhe nuk ka asnjë lloj diskutimi. Nuk e ndjeve tek takimi me ty. Mora vesh. Absolutisht jo, absolutisht jo. Uso ishte shumë gentleman. Jashtë masë më pëlqej çdo reagim, më pëlqej që dëgjonte çdo gjë. Ka vëmendje siç përmendi Rebeka, po energjinë që dasat. Do më ndoj që s'ka zgjë të keqe nëse një djalë është i edukuar dhe gentleman, edhe nëse e bën edhe me vajza dhe me gra të tjera, se s'është që është edukata, është edukata shkencore që do të kemi interes. Nëse doni diçka ku të kapen, i den gjeni diçka tjetër. Jo, atij nuk do gjeni diçka ku të kapen, por momentin që ka Remin e ha Rebeka, atëre unë... Po pse me... Nuk është nga ato goca Rebeka që ha ka Reme, nuk e haqen i shkopin Rebekës me. Nëse Andrea e bën se jam unë, apo e bën në gjithë vajzë. Mega, nuk e këtë shiruar një shok si të sillet me një vajzë, edhe pse tjetë vajzë nuk e njef? I bie që ti po e stisat. Ai mund të sillet mirë me çdo vajzë, por energjinë ka të ndryshme atë që pëlqen. Unë dua t'ja rrjep të gjitha stresat e lëkurës, por si një qep, derisa të kuptoj se çfarë ndodhet aty brenda. Po kur jep qepën edhe çanën, a? Hajde, hajde me gjam i hapur. Qepi thënë që mund të jetë një frustracione, nuk e di tani. Okej. Më thoni pak në fund fare, çfarë ishte ajo ndjesie e brendshme që ju solli të lëshoheshit pa duar drejt njëri tjetrit? Ata krijuan kontakt fizik direkt, Rebeka e futi krahun, edhe ajo shëndo me thënë se është. Gjë që nuk ndodhi në takimin tuaj fare. Po që është një interes, është Megi, këtë jo duket, po që varet deri në çfarë lloj pike vetë ai interesi, është thjesht okay, momental apo i lëm pak analizat, i lëm pak. Ishte takimi yt i parë jashtë studios me Andrean. Më thuaj ndjesinë që të kalon. Flasim më aq sa kemi parë tek pjesa e parë, sepse nuk e din çfarë ka ndodhur në vazhdim. Dua ndjesinë tënde të vërtetë. Unë jam Megi, shoqja jote, që po të marr telefonin dhe më thon me çfarë bëre me atë. Ja, jeni në WhatsApp. Tipin, me atë tipin. Më thuaj. E para ai s'është tipi, ai ishte Andrea, u mohon që shumë. Apo zotë të rojt dot, që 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 mbaroj takime. Jo, është një djali mirë, Megi. E shikoj që është, që në fillim ma dha atë dhoj energji pozitive dhe po ma je pakom. A do me thënë këtë e ka që në fillim. Më pëlqen. Shu flet me shoqen në telefon ti? Jo. Po çfarë do t'i thosh asaj shoqes me? Po una jam djali mirë te shoqet e tua. Te shoqet e tua jam djali mirë. Po, po. Thank you. Po Andrea, çfarë i tha shokëve mbas takimit me? Çfarë i thit Andrea? Un të gjitha këtë gjë, un shokët i kisha aty prezente me. Un i takova shokët Andreas. Ça bëre ti? I takoi. Ishte i takim shumë i thjesht, thjesht i dha dorën prezantuam. Një sekundë. Kemi ne prova, më falë, dikush nga gazetarët, a e kemi të filmuar ne që Rebeka është takuar me shokët Andreas? Ja, ma ja. Jo? Më trego pak Rebeka për të takim, jo, ku ndodhi kjo? Jo, me ke ka qënë 2 sekonda. Sa shok ishin? 2 shok, po unë ata një këni Rebeka në por. Shok të kush, të afer të tut? Po, po, gogja të afer. Se kishin ardhë të restorante, sepse dini që të ishin takim. Po, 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 edhe erdhën për rrugën, ullën aty, sa mbarova unë, po edhe si tip supporti, po, i kam gogja support. Janë shok, shok apo shok? Shok vëlezër, da. Je sigur? Shumë i sigur, da. Se Rebeka nuk një shumë shok në të mitë. Një të veta një. Po shumë pak. Shokun e ngushti një. Zemra, vetë më prezentuan më, se si shte në gjithu shetim, nëse e vabë më një qa. Se, Arzi, qërë që të thonë? Po tani, familja është familja, shoqëria është shoqëria, edhe ndonjëherë do njëjtur njerë gocë. Ardi mos u kap me këtë. Më fal pak ajo se duat t'ia gjej pak logjikën, po Ardi? Duhet të njëjtë njerë goca e në rast se ti je i bindur që ajo të jetë për ty, atëherë duhet ta prezantosh që do kishte se ulën në kafe me Ardi. Po kemi rastësi shokët në lloj rasti. Po kemi shokët pastaj në zgjedhjen tënde që ka. Jo, mos jam këto. Jo, burr, jo. Nuk ulëm në kafe me zemrën. Do Andrea, Rebeka, Sandri, Johnny. Vetëm pak si duhet të gjej pak Ardi dhe Andrea. Po Andrea po thoja? Po pra, po thoja, nuk ulëm në kafe. Thjesht çunat ishin aty, atë siç thashë Xhaku, do ikin me vrap. Po jo, mos po shikojnë në takimin, ishin vërdallë, po mprisin mua të mbaroja. Kishin ardhur si. Atëherë, më faqe të pak. Ja, kusat kuptoj dy gjëra. Ardi, ty të shqetëson, sepse ti je i besimit që një marrëdhënie duhet mbajtur larg shoqërisë dhe nuk ka nevojë që të krijohen këto. Po ndikon shumë edhe komentet e shoqërisë me dikë edhe të bëjnë që ti të ndahesh.
Pra ti mendosë është shumë herët që të njihet Rebeka me shokët Andrea? Po, se njerë duhet njihet Andrea me Rebekën, që të kryoj i den që ka Andrea për Rebekën, e pas taj prezentët e shoqëria. Jo, dhe unë, i të njëtjit me ndim jam. I këse s'bën kjo. I të njëtjit me ndim jam dhe unë. Njësoj them dhe unë, po ama kur janë aty, unë do t'i prezentoj, kjo është Rebeka që ju e njini, kjo është Sandri, kjo është Gjoni, më kupton? E, u takuan edhe aq, 2 sekonda, 3 sekonda, nuk është se ullëm për kafe. Rebeka, ti e dje që Ardi mu të reagonte në këtë formë? Pak e s'po, Megi, po. Ja, po, e kupton arsyen pse? Ju lutem që në 1 sekonda, se duat ta shkoqis këtë situatë, okej? Falem derit. Po, Rebeka? E kuptoj tani që e tha, Megi, nuk është që e njo, janë njo pa karakterin, e dija që do thosht në një gjë, do bënd të një komend, po... Ka që... Ok, Arion! Më në fund, tani, unë si djalë dhe si një personin cili e mirë kuptoj, Andrea, në ishte në një takim, shokët i kishte si support, një, se mund t'ishte pa makina të ditë, dy, se ndoshta kishte planifikuar diçka mbas takimit, dhe çfarë do i thoshte shokëve? Largohuni ju 30 km larg se Ardi apo gjesti që unë do bëj nuk është shumë i ishëm, ata kanë qenë diku, ky ka vazhduar ka pir kafe me gocën që do takonte. Dhe pastaj kur një djalë i prezanton një gocë që po një shokëve për informacionin që ka mund dhe për kulturën që ka mund në Shqipëri, në shoqëri, do të thotë që këtë vajzë e vlerëson shumë. Përndryshe nuk ja prezanton fare shokëve, i thotë kam dalë me njërin. Po. Edhe kjo qëndron. Që që Ardi është vlerësim nëse ai ka shkuar dhe i ka thënë kjo është vajzave të cilën unë po njëhem, do të thotë që është ndihet mirë me këtë vajzën. Po unë jam qik ndryshe, e kuptonë, se unë edhe shoqërinë e kam bajtur gjithmonë qik më... Po mirë prapë, s'mund të lidhesh ti me motrën, se s'bëhet, do lidhet ai tjetri, e së si të një. Unë mendoj se Ardi shqetësohet kësaj vlazëris që bëhet mes djemve dhe komentet që pasohen zakonisht, momenti që i prezanton shokët me një vajzë me cilën jenë në fillimet e marrëdhënies. Pra, Ardi mbas e shqetësohet se shokët e Andreas, mbas e nuk do ta trajtojnë me të njëjtin seriozitet, duke qenë se ky është një takim i parë, siç do ta trajtojnë. Nëse Andrea shoqërohet me Alabako, Megi, kjo është dashuria ime. Nëse Andrea shoqërohet me Alabako, mirë që ta di Rebeka që i ka shokët Alabak, se i bie edhe ai ngjasëm shumë me një Alabak. Nuk janë shokët e mia. Si vetja, kush problemi? A mund ta them dhe unë një diçka? Unë nuk mendoj që ka një formulë të saktë që i përshtatet të gjithëve. Për shembull, shoh djem këtu që thon, "Jo, unë nuk ja u prezantoj shokët e mi motrës time." Nuk e kuptoj nëse është e bazuar në paragjykim, pra që midis motrës time dhe shokëve të mi mund të ndodhi diçka dhe mua s'do pëlqente kjo. Nuk më pëlqen kjo si zgjedhje, po secili bën gjën e vet. Po mendoj që në disa raste ne i njohim miqt dhe shokët e afërt të motrave dhe të vëllezërve tan, në disa raste nuk i njohim dhe në të dyja rastet është okay në bazë të dinamikave, të ku banojmë, të ku s'banojmë, të çfarë punë bëjmë, sa shumë na lidh jeta me ta, sa shpesh i takojmë, sa shpesh ato takojnë motrën tonë, sa afër jemi me shtëpi, nuk besoj që ka një formulë që është formula e saktë dhe që të gjithë duhet ta zbatojmë. Në bazë të jetëve dhe dinamikave që secili nga ne ka. Sigurisht që nëse takon miqtë vetë dhe është duke pirë kafe me mikeshën e vet, nuk do ja fusi vrapit se u bëna pan ata dhe tani ata dokumentojnë dhe unë do dikohem nga komentet e tyre, se kjo nuk kupton që Andrea është budalla dhe nuk është shumë i zgjuar dhe jetën e vet e jeton me komentet e miqve të vet dhe të djemve të vet. Dhe nuk e shoh Andreën si djalë budalla, përkundrazi. Kështu që kjo është ajo që mendoj, s'ka formula. Secili bën atë që është në respekt vetes edhe të tjerëve.